Të pak të 9 persona u vran, automjetet u mbuluan nga ujë, stacionet e metrove u përmbytën dhe avionët u detyruan të qëndronin në tokë në New York dhe New Jersey, ku pjesa e mbetur e uraganit Ida solli shira të dendura. Kryetari i bashkisë së New Yorkut, Bill de Blasio, i cilësoi përmbytjet dhe motin e keq si një event të madh historik. Operacionet për kthimin e situatës në normalitet nisën ditën e njëjtë, me ekipet e specializuara të angazhuara për të vënë në punë sistemin e metrove, që u shërben miliona banorve të qytetit të madh. Guvernatorja e New Yorkut, Kathy Hochul, u bëri thirrje udhëtarve që të shmangin lëvizjet dhe apeloi për pak durim, derisa të rifiloi funksionimi i sistemit të metrove. Stuhia Ida solli shira ekstreme që në disa momente arritën nga 5 deri në 7.6 cm përgjatë korridorit që lidh Filadelfian me New Yorkun. Autoritetet vendore deklaruan gjithashtu se do duhet të paktën një ditë përpara se gjithçka të rinisë nga puna.